Tensionet gjeopolitike po rriten dhe ulen, por forma e luftës po transformohen me shpejtësi. Armëpushimi mes Izraelit dhe Iranit është njoftuar këtë javë dhe kësisoj pritet që kjo të respektohet. Katari pret që ky armëpushim të respektohet. Çdo armëpushim kudo në botë është i brishtë, por ne kemi besim të madh në përpjekjet e presidentit Trump që kjo do të ndodhë. Ne kemi parë në terren se çfarë bëri vendosmëria e presidentit Trump, ka thënë zëdhënësi i qeverisë, Majden Ansari. Dhe ne besojmë se nëpërmjet udhëheqjes së tij dhe punës që Katari ka bërë për të ndërmjetësuar përmes të dy palëve, ne do të ruajmë këtë armëpushim dhe do të shtyjmë përpara që të bëjmë atë më të qëndrueshëm, ka shtuar ai. Nga ana tjetër, presidenti rus Vladimir Putin ka shprehur gatishmërinë për një raund të ri të bisedimeve. Putini deklaroi të premten se kërkesat për paqe midis Rusisë dhe Ukrainës janë absolutisht kontradiktore. Ai foli pas dy raundeve të bisedimeve që nuk arritën në një armëpushim. Putini tha nga Minsku se memorandumi i shkëmbyer mes palëve ishte ashtu siç pritej, pa surpriza dhe krejtësisht kontradiktor. Duke folur në një konferencë shtypi pas takimit me aleatët në Bjellorusi, Putini kritikoi ashpër vendimin e vendeve të NATO-s për të rritur shpenzimet ushtarake në 5% të PBB-s, duke e quajtur atë një veprim agresiv. Putini shtoi gjithashtu se Rusia mbetet e gatshme për një raund të ri bisedimesh me Ukrainën, ndoshta në Stamboll, megjithëse ende nuk është rënë dakord për kohën apo vendin. Nga ana tjetër, Kosova dhe Shqipëria muajin e kaluar morën pjesë në stërvitjen Defender Europe 25, zhvilluar në Shqipëri nën udhëheqjen e Komandës Evropiane të SHBA-s dhe bashkëpunimit të ngushtë me NATO dhe vendet aleate. I pyetur nëse NATO po ndihmon Shqipërinë e Kosovën për sfidat e mundshme në një mjedis gjithnjë dhe më të tensionuar, eksperti i sigurisë Dritan Goxhaj mohon një gjë të tillë. Sipas tij, nuk ndodh kjo për shkak se NATO ende nuk e ka kuptuar që kemi hyrë në luftën e një gjenerate të re. Jo, NATO nuk po ndihmon as pak në këtë. Kjo për faktin se NATO vetë akoma duket se nuk e ka kuptuar që kemi hyrë në luftën e një gjenerate të re dhe duhet jo vetëm ndryshim strukturor, por edhe prioritete të tjera. Gjërat këto që vetë NATO nuk ka nisur as pak që t'i bëjë as për vete, por NATO reflekton te ne, në atë çka është, që ka mbetur akoma te ankronozimi i vjetër i bërjes së luftës, ndërkohë që lufta sot në Ukrainë që 3 vjet dhe ajo në Izrael Gaza që 2 vjet, dhe ajo midis Pakistanit dhe Indisë, treguan mënyrën e luftës moderne, me të cilën ne dhe NATO as që kemi hyrë të trajtojmë si koncept teorik. Kjo e tregoi dhe stërvitja e fundit Lart Defender 2025, deklaroi Goxhaj. Ai tha se kjo stërvitje është bërë me modelet e vjetra të luftrave të mëparshme, gjersa shton se me zhvillimin e teknologjisë, gjërat kanë ndryshuar. Po ashtu ai thotë se nuk ka avancime në drejtimet e teknologjisë, gjersa zbulon se Serbia ka krijuar njësi të veçanta për përdorim të dronit të vogël. Ndërkohë të ne si në Kosovë dhe në Shqipëri nuk kemi as pak avancim në këto drejtime. As krijimi i njësive të veçanta të dronëve dhe të operimit të tyre, as në shtimet e artillerisë dhe kundërajrorit. Sot edhe tek ju edhe tek ne mburren me një 3 a 4 dron të mëdhenj të blerë në Turqi, që realisht nuk vlen asgjë për një luftë të ardhshme. Ndërsa në Ukrainë po bën nami droni i vogël që njihet si FPV. Serbia për shembull ka krijuar njësi të veçanta për përdorimin e tyre pothuajse në të gjitha njësitë e saj bazë, në nivel batalioni dhe brigade, si dhe jo vetëm ka blerë 20.000 dron kamikaz, por tashmë ka vite që edhe ka filluar prodhimi në disa madhësive deri në 4 deri në 5 kg. Ne nuk kemi asgjë të tillë, ka deklaruar Goxhaj. Ai kërkon që NATO të mendojë dhe të përgatitet për realitet të ri luftarak. Prandaj mendoj se NATO duhet të fillojë të mendojë dhe të përgatitet për këtë realitet të ri luftarak, dhe normale që po e bëri për veten në atë moment, e ka bërë edhe për ne, pasi ne nuk jemi jashtë doktinës së NATO-s, ka përfunduar eksperti.